Tu fol për 21 janari. 21 janari është peng i drejtësisë vjetër. 2 kilometra. Nuk ka vajtur drejtësia e re akoma tek prokuroria e Tiranës. 21 janari është i mbyllur në ato sëndukët e gjysheve. Gjysheve jo, se gjyshet mos i bijem qaf, po në ato sëndukët e maskareve të Shqipërisë, qysh nga vidi 1912, që penguan, sabotuan dhe rëzuan këdo që tentoj t'i bënde gjërat pak më ndryshë. Imaginoni prokurorit të tjera, imaginoni gjukatat të tjera, se në qëfar gjëndë janë, se s'dua të marrë kohë me këtë, por ne duhet mendojmë seriosisht se qëfar duhet bëjmë ne që drejtësia të rrisë profesionalizmin e saj. Drejtësia Europiane është gjithnjë në çdo rast garante e shtetit ligjor. Është garante e lirive dhe drejtave kushtetuese të çdo individi. Është garante e barazisë reale të gjithë individëve para ligjit. Përfshirë dhe vetë prokurorët dhe gjykatës.